Ky është korpusi i parë dhuruar bibliotekës komtare në vitin 1930 nga balkonologu njohur Gustav Vajgand. Të ditë titu librash dhe 105 gazeta, pjesë e koleksionit të ti personal, Vajgandi i dhuroj bibliotekës shqiptare dhjetë vite nga themelimi saj. Ky serial ekspozohet në ndërë të 155 vjetorit të lindjës studiuesi të studiuesit të shquar Gjerman. Këto vepra dhe dorshkrimë, ka një rëndësi të veçantë si pas shefi të bibliografisë Maxim Gjinaj, ku veçon antikuarin doktrine krishter të budit, si dhe botimin e partë të shqëris bashkimit të shkodrës. Një nga antikuarët më të vlefshëm që e, ndodhë sot në fondet e bibliotekës komtare, pikrisht vepra e budit, u dhurua nga Vajgandi. Dorë shkrime Reynoldit, veprat të tjera të veçanta albanologike dhe balkanologike të vetë vajgandit i dhurohen bibliotekës, por një kosisht edhe veprat të të tjerëve, figurat të shquar, të shkencës albanologike, për sëri i dhurarën. Por, për nga brëndia e tyre, këto vepra ishin unikale për ne. Aqë më tepër që një piesë e mire këtyre veprave, 80 libra, si që thash, nuk ndodhëshin fare në fondet e bibliotekës kontare dhe e pasuruan në mënyrë cilësore këtë fond. Gjina e thotë, për mes këti përkujtime, biblioteka e shpalë vitin e dhurimeve për pasurimin e fondeve, në 95 e pes e themelimit të saj. Por a ingresi shqetsim edhe mungesën e dorzimit të pes skopjeve të dytyruara nga shtëpit botuse. Botimet veçantat të disa shpive të botuse, e ndërë nuk janë të pranishme. Në më thonë, është, është një moment për të bërë dhe thirje, që dhurimi është dhurim, është për të falenderuar, por në rralë parë është zbatimi i ligjit. Gustav Vajgant është kontribuës i shquar i Balkanologisë hartu e sa të gjusore, a i zuri një vëndë rëndësishëm edhe në debatin shkencor mbi bisori në gjuhës Shqipe. Veçanarisht për mes 12 argumenteve të ti, mbi bi për jardhjen e Shqipes për e trakishtes. Kë studim u publikua pak vite pare sa i të ndaj nga jeta, ku më pas u për këthue nga Aleksandr Gjuvane. Studiuës i Gjerman Vajgant njëhet edhe për gramatike në gjuhës Shqipe të vitit 1913.